Adion, më dëgjon? Po, eja të lutem, bashkoju Mozës, ndërkohë që Adioni vjen, ne do të shohim fillimisht një klip që në fakt presupozoi që të ishte simpatik dhe po, kishte edhe momente gazmore simpatike me sponsorin ton, sepse Globe ka qenë aty tek ferma VIP për një lojë shumë simpatike, lider në cilësinë e produkteve dhe shërbimeve, jo më kot gjithmonë më shumë shqiptar janë përfshirë dhe fermerët zgjedhin Globe kur duan të flenë me mendje të qetë. Megjithëse jemi në fermë, për vilën është zgjedhur teknologjia më e fundit nga Globe, sepse natyrisht edhe në fermë ne duam nivel maksimal. Globe, cilësia është kursim. Do të shohim këtë klip që sjell momentet e bukura të kësaj loje dhe pastaj do të kemi një diskutim të fortë me Mozën dhe me Adionin për atë çka ka ndodhur. Fermer, Agaj, bashkëpunim me kompaninë Globe, rrjetin e dyqaneve që ofrojnë një gamë të gjerë të pajisjeve elektroshtëpiake, teknologjisë dhe produkteve për shtëpinë, do të sjellin për ju sfidën me tullumbace. Sfida është që ta mbani sa më gjatë tullumbacen të paplasur. Bëjmë një xhiro bashkë. Bëjmë një xhiro bashkë. Blerinës, mbaj. Bëri vetëvrasje. Ke nevojë për ndihmë? Ishte sikur të kishin vu dinamit, ti sa u ule. Loja nuk zgjat më shumë se 5 minuta. Lojë është edhe kjo. Fermer, kujdes tullumbacen. Kujdes këta që i çan. Kujdes tullumbacen. Ka fjalën për bujari që ka ça dy, po shoh të kërkon tretin. Bëj shëtitje të lirë. Bëj. Po hik të thash. Ty ta ndej. Do ti e du, na ec mirupafshim. Këto gjëra që të me, që pa, pa, i, i. Ju qa dhe një tjetri. Ej! Des do e vrasësh ashtu. Ai s'është mirë nga mendja, për zotin. Po, po, Gresa. Pa këtu jemi, pa këtu jemi, shpejt këtu për një minutë. Kush ka me dhe do mund Nesa e Visi? Vanessa, ja lam Vanessa. Këto kanë qenë disa nga momentet gazmore të kësaj loje nga Globe, fituese së cilës është shpallur Vanessa. Urime Vanessa. Faleminderit. Edhe pse Arbana, Po? edhe pse unë kam kërkuar tek Agaj, një konfirmim nuk më është dhënë ende, po kam kërkuar që çmimi të ndahet midis Indrit dhe Visit, që ishin Po dy të lekët e tua janë fundit. mi gocë ndaj si duash, Po. ça konfirmimi do. Por që po e them këtu pra, se Indrit s'ja kisha thënë Çfarë pas bën ti me Visit. paratë e tua, është puna jote, Po që nuk kam është puna kërkuar të jetë jonë. mes teje dhe Visit. Okej, shumë mirë. Mirë, mbyllim lidhjen me fermën, do të lidhem me Mozën dhe me Adionin. Në këto çaste deklaroj zyrtarisht të mbyllur televotimin. Adion dhe Moza, ajo që do duhej të ishte. Më dëgjoni, Adion dhe Moza, se shikoj që po bisedojnë. Ju lutem mundësoni lidhjen tek ata. Moza dhe Adion. Moza dhe Adion, më dëgjoni? Okej. Mirëmbrëma Adion, po thoja ajo që duhet ishte një lojë simpatike edhe këndshme përfundoi në një moment të caktuar, jo fort mirë, sepse pati një episod të pakëndshëm. Një episod të cilin do doja ta diskutonim menjëherë pas publicitetit, ka publicitet, rikthehem tek ju pastaj, mos lëvizni, ju lutem.